Shoqata Tjetër Vizion në bashkëpunim me Bashkim Prenjas organizoi forumin qytetar për sigurinë publike me pjesëmarrjen e drejtuesve të policisë lokale, përfaqësues të pushtetit lokal, shoqatës Tjetër Vizion, programit suedez, përfaqësues të arsimit, shëndetësisë, komunitetet fetare e të tjerë. Ky forum ka si qëllim krijimin e një marrëdhënie më të mirë ndërmjet policisë, organeve të qeverisjes vendore, organizatave të shoqërisë civile, komuniteteve të ndryshme fetare dhe nxënësve të shkollave. Ndërkohë që të gjithë përfaqësuesit një zëri kanë theksuar qëllimin për më shumë rend, qetësi dhe siguri në komunitetet ku jetojnë. Do të kuptojmë që ky nuk është thjesht një dëshirë ose thjesht një themi një projekt i cili ka për qëllim të realizojë ato objektiva të projektit, por rreth parë është një obligim dhe detyrim edhe ligjor që tashmë ka marrë formë dhe trajtë ligjore për të gjitha bashkisë dashkuese, siç kundër u tha edhe nga shefi, që të gjitha bashkitë e Shqipërisë, 60 bashkitë, të ngrejnë këshillat vendore për sigurinë publike. Thjesht nuk është çështje impenjimi institucional dhe personal i personave, por fundit është një impenjim dhe moral qytetar human që aktorët kryesorë të njësisë vendore, të mbledhjes së bashku, të evidentojnë problematikat, pikat e nxehta, qofshin këto edhe të lehta ose të rënda, sepse bashkitë të ndryshme, njësi vendore të ndryshme, paraqesin problematika të ndryshme, dikush i ka më theksuar, dikush i ka më të lehta, por ajo që është kryesore, që ato pika minimale, po e quajmë, qofshin të problematikave të sigurisë publike, që nisin nga më të thjeshta, që tek rregullat e çarkullimit rrugor, deri tek aktivitetet kriminale të rënda, janë shumë të rëndësishme që të ndahen gjithë aktorët dhe gjithë së bashku të si organ kolegjal ti referohen institucioneve lizbatuese për t'i ndjekur më në detaj. Tarisht, Bashkia Prenjasit e ka formalizuar Këshillin Vendor Sigurisë si një nga letemi detyrimet dhe drejtat që lind nga legjislacionin shqiptar për ngritjen e Këshillave Vendor Sigurisë. Është një nga projektet që dhe temi u pilotua në bashkinë e Elbasanit dhe më pas ka marrë zgjerim për bashkinë e Gramshit, Prenjasit, Librazhdit dhe do vazhdojmë kështu me Gjermë, Serrikun dhe me Peqinin. Ndërkohë që kemi punuar ngushtësisht me bashkinë e Elbasanit për avancuar me Këshillin Vendor të Sigurisë në lidhje me hartimin e planit veprimit, të njëjtën gjë duam të realizojmë dhe nëpërmjet Këshillit Vendor të Sigurisë të Prenjasit, në mënyrë që të gjithë së bashku të evidentojmë të gjitha problematikat e rendit dhe të sigurisë dhe të mos ia lëmë letemi të barë vetëm policisë. Ndër të tjera vlen të shtohet fakti se krijimi dhe formalizimi i Këshillit Vendor të Sigurisë Publike do të shërbejë si organizëm për identifikimin e problematikave lidhur me sigurinë e shoqërisë, ashtu dhe për adresimin e tyre në institucionet përgjegjëse, të cilët nga ana e tyre do marrin masat e tyre parandaluese. Dhe nëpërmjet këtyre takimeve arrihet ndërtimi e forcimi i partneritetit polici-pushtet vendor.